Gjatë gjithë periudhës së regjimit komunist, i cili u instalua në Shqipëri në ditë të para të vitit 1945 e deri në ditë të fundit të tij, në ditë të fundit të vitit 1990. Në popullsinë shqiptare ka pasur paknajsi, refuzim, ka pasur urrejtje, sidomos nga shtresat cilat quheshin të deklasuara. Një nga shprehjet më ekstreme të refuzimit të sistemit ishte padyshim arratisja nga vendi. Ishte një vendim ekstrem, jo vetëm për individin që do të tentonte, i cili mund të vdiste gjatë tentativës, por sidomos edhe për familjarët të cilët ngeleshin në Shqipëri. Ati që arratisej do t'i duhet të mbante në ndërgjegje përsekutimin, arrestimin, burgosjen dhe më vonë internimin e një fisit të tërë. Ne do t'ju tregojmë tre nga rastet më të bujshme të këtyre arratisjeve. Në vitin 1975, familja Fezullari nga Pogradeci më në fund realizon ëndrrën e saj drejt lirisë. E gjithë familja arratiset Maqedoninë natën e tre korikut përmes liçenit me anë të një varke të sajuar në mënyrë krejtësisht artizanale, por të konceptuar shumë mirë. Sfida ndaj regjimit komunist ishte trondice. Jo vetëm sepse 16 veta arritën të arratiseshin në mënyrë të suksesshme nëpërmjet një barke të vogël të improvisuar, por sepse kjo ndodhi pikërisht në kohën kur veten Verozha ndodhej me pushimet e përvitshme në Drilon. Familja Fezullari ishte një familje e njohur në qytetin e vogël piktores të Pogradecit, me liçerin mahnitës, pyllin e gështenjave, kalane, malin e that për balë. Hakiu, me të cilin nisa dhe saga e familjes Fezullari, i përkiste ati brezit veçanë shqiptarësh që kishin lindur dhe ishin rritur në periudhën mes dy luftrave 1918-1939, periudhë kjo e mbushur me plot ngjarje historike që nga traumat e luftës e deri te konsolidimi i shtetit shqiptar në periudhën e monarkisë. Pushtimi i Shqipërisë nga Italia në vitin 1939 e gjen Hakiun në moshën 20 vjeç të martuar, dhe një vit më pas lind edhe Feridoni, i cili do të jetë edhe heroi i arratisjes shumë kohë më pas. Ndërkohë, në vitin 1943 lind edhe djali i dytë Temi. Hakiu, nisur prej vetdijes së tij patriotike, bëhet pjesë e lëvizjes nacional shtirimtare. Pas përfundimit të luftës, ai kthehet në qytetin e tij Pogradec, pranë familjes së tij, duke shpresuar për një jetë të qetë familjare, tashmë që Shqipëria ishte çliruar. Por shumë shpejt vinë zhgënjimet e para për Akiun, pikërisht nga ai pushtet për të cilin ai kishte sakrifikuar dhe luftuar. Hakiu kundërshton ashpër ndaj masave të pushtetit komunist për sekuestrimin e pasurive, pjesë të cilave ishte edhe familja e tij. Sipas një urdhri lëshuar nga autoritetet lokale, bazuar në urdhrat e qeverisë në Tiranë, familjes Fezullari sekuestroi pylli gështenjave në lagjen Goricë, një pasuri që familja e kishte trashëguar në Breza dhe që përbënte bazën kryesore prej nga krijonte të ardhurat për jetesën. Kundështimi i Hakiut pasohet me arrestimin e tij në janar të vitit 1949, me gjithë kontributin e spikatur në krah të lëvizjes partizane. Hakmarrja është e pashembullt. Sipas dëshmive bëhet një përpjekje për azgjësimin e tij pa gjyq. Por rastësisht dhe fati i Hakiut ishte se në rrugën nacionale në krah të së cilës atë e kishin detyruar të hapte varrin e tij, kalon me Metsheu. I këshëritur se ç'po ndodhte, ai ndalon dhe pasi informohet se cili ishte viktima, i jep urdhër të lirohet. Sheu e njihte mirë Hakiun dhe meritat e tij gjatë luftës, ndërkohë e këshillon që tash e mrapa të jetë më i kujdesshëm. Pas kësaj ngjarje, Hakiu, duke mos parë më asnjë mundësi për të ardhmen e tij në Shqipëri, vendos të arratiset drejt Maqedonisë. Arratiset në pranverën e vitit 1949, duke kaluar nga Tushemishti në vijën kufitare në Malë të Thatë.
Si njohës shumë i mirë i zonës, nuk e kishte të vështirë kalimin, por ikën me një peshë shumë të rëndë në shpirt. A je di shumë mirë që familja e ti, e shoqja, kushja, me të katër fëmijët mbetur në Shqipëri, do të kalonin kalvarin e rrept të persekucionit komunist. Pas ratisjes në Maqedoni, Hakiu shkon në Australi ku krijon një jetë të re, por gjithmonë mban lidhje të vazhdueshme me familjen e tij në Shqipëri. Her pas here shkëmbejnë letra, duke u treguar shumë të kujdesshëm për të mos komunikuar për gjendjen politike, por thjesht për shëndetin dhe situatën familjare. Ndërkohë familja e Akiut internohet në një ferm të sapo krijuar në Kamës, ku qëndron deri në vitin 1954. Pas këtij viti familja mundi të kthehen po Gradec. Koha ecën dhe fëmijët që Akiu i kishte lënë të mitur tashmë janë rritur. Djali i parë Feridoni ishte martuar dhe në vitin 1959 ishte babai i një djali. Megjithse Feridoni bënte një jetë të qetë dhe përpiqej të qëndronte jashtë politikës, në mendjen e tij gjithmonë gjallonte ideja për t'u ratisur dhe për të shkuar tek babai Hakiu në Australi. Këtë qëllim dhe dëshirë të tij, Feridoni e kishte ndarë edhe me një mik të ngushtë, i cili ishte në dieni të planit të ratisjes që ai kishte hartuar me kujdes. Feridoni kishte ndërtuar një furgul qere në Zagorçan, pranë kufirit ku shkonte pothuajse çdo ditë dhe punonte atje. Ai kishte planifikuar që furra të shërbente si alibi, edhe një ditë apo natë të merrte me vete tër familjen dhe të kalonte matan kufirit duke i ngjitur malit. Por ky mik i ngushtë e trafton Feridonin, duke e denoncuar në degën e punëve të brendshme. Feridoni arrestohet në vitin 1961. Mbi të rëndon akuza e tentativës së ratisjes. Gjyqi i Feridonit zhvillohet në një mjedis publik në qytet, në praninë edhe të familjarëve. Dënohet me 13 vjet heqje lirie. Feridoni kalon vitet e mundimshme të burgut në vende të ndryshme dhe më në fund në fillimin e verës të vitit 1971, ai kthehet në qytetin e Pogradecit pranë familjes. Unë atë kohë kur doli babi nga burgu kam qenë 13 vjeç. Dhe gjithkohës më ka thënë që një ditë duhet të ikim për Shqipëri. Unë si adoleshent që isha, asë kështë e idejnë, vetëm kështë e lexuar disa letrat e gjyshes që gjyshi kështë dërguar para viteve 60. Dhe nga 61 ndaluan letrat të diasporës. Qyteti kishte ndryshuar shumë në mungesë të tij, dhe tashmë Feridonit i dukej si i huaj. Ndërkohë, ideja e ratisjes jo vetëm që nuk ishte zbehur gjatë burgimit, por ishte përforcuar. Ai bluante në kokë mundësinë e një ratisje masive, duke e marrë të gjithë familjarët në mënyrë që pushteti komunist të mos kishte ku të hakmerrej. Dhe mënyra më e mirë ishte ajo përmes liçenit, duke dalë në bregun tjetër. Në lagjen e kryet Pogradecit që quhet Enkelana, aso kohë ndodhej baza e anijeve që patrullonin liçenin. Feridoni kishte filluar të studion televizjet dhe oraret e veprimeve të anijeve të patrullës, numrin e ekipazhit të tyre, regjimin e ankorimit si dhe cilësinë e armatimit që kishin vendosur në bord. Prej së largu, ai kishte nisur të kuptonte diçka nga rregullësia e lëvizjes së njësive lundruese në liçen. Feridoni ishte i përqendruar sidomos tek koha dhe regjimi i ndezjes së dy projektorëve, njëri instaluar në linë dhe tjetri në tushemisht. Pas vëzhgimesh të përsëritura, Feridoni kishte konstatuar se gjatë verës, e sidomos gjatë periudhës kur diktatori ishte me pushimin po Gradec, projektori tushemisht të godiste gurin e kuqit dhe jo plazhin dhe vilat e diktatorit. Projektori i linit godiste e mesin e liçenit dhe kjo vazhdonte deri në orën 10 të mbrëmjes, shumë deri në orën 10:30. Kur Enver Hoxha gjendej në vilën e tij, projektori ndizej vetëm një herë dhe jo më. Vëzhgimet Feridoni i kreu me kujdes dhe me durim për 3 vjet me radhë. Përmes punonjësve që shërbenin në vilat qeveritare në Pogradec, ai mësoi se Enver Hoxha nuk e duronte dot dritën e fortë të projektorëve dhe ky ishte shkaku që kur ai ishte aty me pushime, ato ndizeshin më pak. Ndërkohë që edhe ushtria dhe policia e kishin më shumë vëmendjen tek ruajtja e diktatorit sesa tek via kufitare e liçenit. Si përfundim, Feridoni e vendosi që arratisja e familjes
duhet të realizohej në një nga ditët kur Enver Hoxha ishte me pushime në Pogradec. Pas kësaj, Feridoni mbledh vëllezrit dhe u zbulon planin aratisjes me anë të një varke prej mushamaje, të lehtë dhe të çmontueshme në pjesë, të cilën do ta ndërtonin fsheurazi. Varka është prodhuar këtu poshtë, në kjo ujë këtu. Po, shpia ka ngellu si që shef. Po, kjo është originalja, vendi ku është bërë. Një pjesë e shpisë është gjysma është, gjysma sështë. Varka pas është bërë copa copa, mapa shpisë dhe të pjetë. Po, s'ka pa të shpi këtu, një fjallë, para 20 e ca vjetë. Drutë janë ngoxhatë të fortë, kur shit një varkën në tregon që është diçka. Unë dhe projetën time kur kam vizituar në basë të aratisës i kam thënë që ti je Rolls Royce. Projektin e ndërtimit të saj, ai e kishte e bluar dhe eksperimentuar për një kohë shumë të gjatë që gjatë viteve të burgimit. Në varkën e lirisë, si që pagëzoi Feridoni, duhet të imbarkoheshin plot 16 veta. Pasi vëllezrit marrin vendimin e aratisjes, në ahurin e shtëpisë nis ndërtimi varkës. Për çdo natë ndërtohej një pjesë e çmontueshme sipas skicës së hartuar nga Feridoni, e cila më pas digjej. Të nesërmen, ai e ribënte atë në mënyrë të përsosur dhe kjo vazhdoi për ditë me radhë, derisa më në fund varka ishte gati. Brenda 9 ditëve varka ishte gati. Me datën 2 të darkës, rreth 2 metinatës, 6 veta ne, çmontohet varka, në përthas, copa copa, merret rrugës dhe fillojmë gjitim. Kodrën e kalasë, dalim nga mbrapa. Kur arritëm rreth orës një e gjysëm, dy i natës, tek vendi ku ishte përshkruar për të lënë varkën, duhet dikush të ruaj varkën. Në gjithmonë edhe unë që ishe me i vogli, thënë do të rrish ti, se ne kemi gratë, të bëjmë i gati e mëra dhe mëra. Okej, thëmë, mali nuk e kam patur frikë, sepse që fëmi kam levizur goxhanë në për malit e Pogradecit. Sinjali ishte lënë në kuptimin që dikush po të vijë nga pjesëtarët e familjes, sinjali ishte... Skeleti i varkës përbëhej nga 16 copa druri të madhësive të ndryshme. Gjatësia ishte rreth 3.3 metra dhe gjerësia 1.6 metra. Burrat nisën të stërviteshin për montimin dhe çmontimin e varkës sa më shpejt dhe në kushtet e errësirës së plotë. Dhe pas shumë provash, tashmë dinin përmendësh çdo detaj të montimit. Feridoni kishte menduar që të niseshin nga bunkeri i madh në hyrje të qytetit. Nisja do të realizohej nga bunkeri pasi varka do të montohej sipër në mal dhe do transportohej në liqen. Pjesët e varkës u transportuan një natë përpara në Thas. Të 16 pjesëtarët e familjes Fezullari që për të mos ngjallur dyshime ishin nisur pak nga pak nga lagja Goric ku banonin drejt daljes së qytetit e kaluan natën në pjesën e malit mbi Fortinon. Feridoni niset i fundit nga shtëpia. Ai hyn edhe një herë në dhomën e boshatisur dhe shkruan me shkumës me gërma kapitale. Nuk po të rathtoj atë dheun, por regjimin dhe sistemin tuaj. Në mbrëmjen e datës 2 korrik 1975, ata montojnë varkën të cilën e zbresin në liqen Feridoni dhe i vllai Beshiri. Pas i lëshoi në ujin e liqenit në mes të kalamishteve për t'u fshehur nga ndonjë kalimtar i mundshëm në rrugën nacionale, të 16 pjesëtarë të familjes Fezullari hipin në varkë dhe nisin udhtimin e vështirë drejt lirisë. Përmes errësirës, ata nisin t'u japin remave drejt bregut tjetër. Kujdesi duhet ishte maksimal, sepse në varkë gjendeshin fëmijë, zhurmat apo qarjet e të cilve mund të dëgjoheshin fare lehtë prej rojeve kufitare në atë qetësi të thellë.
Në orën 12:10, varka e montuar u lëshua në ujë. Hipëm të gjithë, ndërsa babai me Beshirin qëndruan fshehur në kallamishtet e liçenit, rreth 100 metra larg varkës, për të parë se mos ishim diktuar. Patëm probleme se filluan të qajnë fëmijët e vegjël që ishin 3 dhe 6 muaj. Pasi u siguruam se nuk kishte lëvizje të dyshimta, u nisëm. Kishim 3 lopata me vete të lidhura me litar. Bajrami, djali Feridonit, e kujton kështu këtë çast. Ecëm rrugës deri nga ora 3-4, diçka kështu, del hëna nga brapa mali that, në çdo gjë po dukshe. Çudi e madhe është që edhe ne se besojmë, gjatë kohës që del hëna nga mali that, edhe këtë del edhe një re, edhe e ndjek. Dhe e bën prapus. Ndërkohë, data 3 korik kishte kaluar dhe nata e lundrimit i përkiste datës 4 korik. Burrat vazhdonin të remonin me forcë, por me kujdes për të shmangur sa më shumë zhurmat. Më në fund, rreth orës 4 të mëngjesit, ata shquaj në liqen bovat e kufirit. Për një orë zbarthte dhe ata ende ishin ujrat shqiptare. Shofim bocat, ato të citi piramidet në liqen, shenjat e kufirit, me një forcë akoma jemi në ujrat shqiptare. Me një forcë, o bura, jepi, rreth një gjysmore, kaluam edhe ato kufirin shqiptar, u deshën dhe 2 ore gjysmë tjera për të vajtur në tokë. Pas përpjekjes të shumta, më në fund rreth orës 5, ata mundin të kalojnë në ujrat e ish Jugoslavis. Entuziazmi dhe emocionet ishin të jashtëzakonshme. Pas një kalvari të gjatë, familja Fezolari kishte arritur ëndrrën e saj drejt lirisë, falkëm ngulljes dhe inteligjencës së Feridonit. Ata vazhdojnë lundrimin dhe ndeshin në një varkë peshkimi dhe më pas zbarkojnë në një qytet të vogël peshkatarësh. Megjithse ja kishin dalë mban, gjithsesi, ata drueshin nga një kthim i mundshëm prej autoriteteve jugoslave. Ndërkohë në Pogradec lajmi ishte përhapur me shpejtësi duke sjell një pështjellim të pazakont, aq më tepër që gjithçka kishte ndodhur nën hundën e vet diktatorit. E pala shqiptare paraqet kërkesën e saj për kthimin e familjes Fezolari me arsyetimin se ata kishin kaluar pa dashje në anën tjetër të liçenit. Aratisja u vlerësua nga shteti shqiptar si një atentat i rënd ndaj pushtetit dhe tronditja ishte e thellë sa detyroi Enverogjën të ndërpriste pushimet dhe të kthehej në Tiranë. Gjithsesi pas peripecive të ndryshme burokratike, familja Fezolari në datën 6 gusht lajmërohet se kishte fituar të drejtën e azilit politik në Australi. Hakiu, që ishte njoftuar menjëherë prej tyre se tashmë gjendeshin në ish Jugosllavi, kishte luajtur të gjithë gurët e mundshëm dhe kishte shfrytzuar të gjitha njohjet që ata të udhtonin sa më shpejt drejt Australisë. Dhe më datën 7 gusht, e tër familja Fezolari nisë drejt Australisë nga aeroporti Beogradit. Kësaj herë, rruga drejt lirisë e familjes Fezolari nuk do të kalonte as në për tokë, as në për ujë, por në për ajër. Në muzeun ushtarak të Akademisë së Shtetit Maqedonas, ndodhet e ekspozuar për vizitorët varka historike e pagëzuar si varka e lirisë. Sipas drejtuesve të këtij muzeu, kjo varkë, e cila sfidoi hapur 35 vjet më parë jo vetëm regjimin komunist në Shqipëri, por personalisht vetë diktatorin, ngjall një kurreshtje të jashtëzakonshme dhe mbetet një objekt unik. Një nga rastet më të bujshme të aratisjeve ka qenë rasti që ndodhi në vitin 1984. Motrat Islami me not arritën të përshkonin distancën nga Saranda në Korfuz. Veprim ky që ngjalli jo vetëm habi, por edhe admirim të një pjesë e madhe e popullsisë. Madje kjo ngjarje shërbeu si shkas që shteti komunist shqiptar të merrte masa edhe më të rrepta në ruajtjen e kufirit, sidomos atij detar.
Familia Islami gjendej e internuar në fshatin Çerm të Lushnjës pas arrestimit të vllajit të Zamirës dhe Isabelës, Klement Islamit, për arsye politike në moshën 19 vjeçare. Ndërkohë, familia Islami kishte një histori të gjatë përsekucioni nga regjimi komunist. Që në tetorin e vitit 1944 ishte arrestuar gjyshi nga nëna, Maksut Selenica, dhe vllai i tij, të cilët u pushkatuan. Ndërsa vllai i babait, Shazivar Islami, një djali arsimuar në Firenze, ishte burgosur duke u dënuar me 15 vite burgim. Familia Islami jetoi e internuar në fern për gati 10 vjet. Ata bënin një jetë të vështirë, fizikisht të mundimshme, duke punuar në ferm, sikurse edhe pjesa më e madhe e familjeve të internuara aty. Ishin një familje intelektuale, ishin zotrus nga 2-3 gjuhë të huaja me fjalë, që gjithë, që në një kohë kur ne zdishim mirë Shqipën, këtë familje me fjalë kanë internuar në vitin 1974. Dhe përbërë me fjalë aty që kanë sjellë në Çerm, i atin Hajdarin, tjemën në Nadirën dhe dy motrat, Izabelen dhe Zamiren. I vllaj ka qenë i arrestuar për një tentim arratisje me fjalë me një shokun e vet të djalë në një piloti. Nga aty pasaj, me fjale kanë zjetë pa afër gjykim dhe kanë quen Elbasan, psikiatri. Si që dëshmon Isabela Islami, ideja për të arratisur lindi dhe u poq plotësisht kur vllai i tyre Klementi ju bashkua atyre në Çerm, pasi kaloi një periudhë në hetusi dhe në spitalin psikiatrik të Elbasanit. Klementi këmgulte që të arratise së bashku me motrat, ndërsa këto të fundit hezitoni sepse kishin frikë për fatin që do të pësonin prindrit që do të mbeteshin në Shqipëri. Prindrit ishin plotësisht në mbështetje të Klementit, madje parashikonin edhe një ribashkim të shpejtë të tyre pas vdekjes së Enver Hoxhës dhe ndryshimit që do të pësonte Shqipëria. Sipas Isabelës, ideja e arratisjes është diskutuar gjatë në familje që nga janari vitit 1983 derisa u realizua në 2 gushtin e vitit 1984. Ata vendosin të arratisen nga deti, sepse nuk e njihnin kufirin tokësor, por edhe sepse mundësia për t'u kapur apo për t'u vrar nga rojet kufitare ishte më i madh. Në këtë zgjedhje mundësia më e mirë ishte Saranda, sepse korfuzi ishte afër dhe duke i qartë dhe në një kohë të kthjellët ishte një pikë e pagabueshme referimi dhe orientimi. Kujtojmë se ato ditë zhvilloheshin lojrat olimpike verore në Los Angeles dhe kjo sillte një farë shpërqendrimi apo shpërfillje të njerëzit e zakonshëm, sikurse edhe një topitje të vigjilencës së organeve përgjegjëse për të parë se kush hynte dhe dilte në qytet. Ishte kjo një arsye më shumë pse u zgjodh pikërisht fillimi i muajit gusht. Tentativën e parë për t'u arratisur, ata e bën në natën e fundit korikut, por kur projektorët e forcave të kufirit detaru përqëndruan pranë vendit ku mendonin të nisëshin, vendosën të mos rrezikonin dhe pritën të shikonin frekuencën e përdorimit të tyre. Të nesërme në mbrëmjen e 2 gushtit, rreth orës 10 të mbrëmjes, u hodhën nga një shkëmb dhe nisën udhëtimin maraton drejt Korfuzit. Isabela kujton. E bëm me fjalë që të notonim afër njëri tjetrit. Notuam për shumë orë dhe të 3 ora skapitëm. Isabela vazhdoi të rezistonte më gjatë se vllai dhe motra. Vllai notonte mes tyre duke u dhënë kurajo që të vazhdonin, por lodhja bëri të sajën. Për shkak të rrymave të forta, të 3 nisën të largoheshin gjithnjë më shumë nga njëri tjetri në detin e errët. Sipas dëshmisë së Isabelës, diku rreth orës 7:30 ose 8 të mëngjesit, ajo pikasi një jaht italian dhe notoi drejt tij. Marinarët e hipën menjëherë në bord dhe ajo ju lut kapitenit kërkonte për motrën e vllajin. Kur hipa në varkë, kuptova sa era skapitur isha. Menjëherë gjetëm Zamirën, e cila në atë çast nuk ishte në gjendje të lëviste asnjë pashmë tutje. Ndërkohë Klementi
nuk dukej gjikundi, megjithse për më të shumtën e rrugës kishte ecur për krah motrave. Ai u zhduk në thellësitë e detit përgjithmonë. U bomb ishte shumë e bujshme, ishte ndër këtë Klementi, si duke pësoj në një frakti vlaj, vdiq. Kur morën vesh për vdekjen e Klementit, në ka ardhur keq gjithve me fjalë, tasim pjesës ato gjitha, kurse një pjesë thoshte, ja, mirë ju bëha, të ishin bëndha të oa, të ishin bëha me fjalë, po këto vinë në i vleku, njerëzit nuk dinin se qëfarë, thoshin e qarë bonin këtu. Ishte fort, së mund të vesh dhe faj njerëzve, të ashtu se aj që ishte nivelli, aj që ishte ajo me fjalë, duke silësuar me fjalë me atë armike. Dy motrat u quan në Korfuz dhe qeveria greke ju dha atyre me njëherë statusin e azilit politik. Një shoqat katolike i mori në nënkujdestari. Vetëm një muaj pas mbritjes së tyre në Korfuz, shefi i seksionit shqip të zërit të Amerikës, Franz Shkreli, gjatë një udhëtimi në Athinë me bashkëshorten Vikin, dëgjoi për historinë e arratisjes së dy motrave, Isabelës dhe Zamirës. A i shkoj në Korfuz dhe u mori një intervist duke i këshiluar të mësonin gjuhën angleze. I ka marrë një miku jonë, kanë quar ka marrë Amerika direkt, Rex Jackley në Amerika. I ka paspunuar në senatin Amerikan, jo senator, po në senatin Amerikan. Dhe këta i marrën të ashtin Nadiren, me gjithë hajdajnë dhe i qojnë Berisht Pukës. Pas një dileme për të vendosur në Belgjik apo Australi, një vit më pas, ato shpërngulen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendosen në Detroit. Regjistrohen pa humbur kohë në Institutin e Gjuhëve Ndërkombëtare në Michigan, ku mësojnë gjuhën angleze, dhe një vit e gjysmë më vonë i bashkohen seksionit shqip në zërin e Amerikës. Kënaqësia e punës këtu dhe transmetimi në Shqipëri ishin të mrekullueshme, kujton Isabela. Në fillim përdorëm pseudonime për të mbrojtur familjet në atë dhe. Por kjo masë e tyre nuk mund të timbronte, sepse me njerë pas aratisjes së tyre prindrit zhvendosen nga Çerma në Puk, tashmë shumë larg detit. Ndërko zërat e motrave u njohën me njerë në Shqipëri dhe, si që mësuan ato më vonë, njerëzit me zi pristin lajmet e zërit e Amerikës në orën 18. Me gjithë se ishte shumë e rezikshme ndjekja e radiove të huaja, njerëzit, sidomos në qytetet kryesore, fsheurazi i ndiqnin ato kur u krijohej mundësia. 2-3 letra në vit mbrinin në Shtetet e Bashkuara nga Ismailajt e Moshuar. Në njërën prej tyre, në fundin e viteve 80, përmendet vdekja e babait. Viti 1990 ishte një vit jashtëzakonisht i rëndësishëm për dy motrat. Komunizmi pasi ishte shkërmoqur në krejt Europën lindore, po përjetonte rregtimat e fundit të ekzistencës edhe në Shqipëri. Më 19 korik të vitit 1990, Isabela dhe Zamira ishin bërë qytetare të Shteteve të Bashkuara. Më 1 nëntor, nëna e tyre mbriti në Itali dhe jo shumë kohë më pas ajo u ftoi në Washington. Pas një historie të jashtëzakonshme plot dhëmbje e gëzim, më në fund bashkohen. Në vitin 1993, pas 9 vitesh, Isabela udhëton për në Shqipëri me shërbim gjatë vizitës së ish presidentit amerikan Jimmy Carter. Presidentin Carter e kisha takuar edhe në Georgia, në qendrën Carter në një konferencë ndërkombëtare, kujton Isabela. Ai erdhi me një mesazh paqe në Shqipëri dhe u prit shumë mirë. Njerëzit kishin mësuar edhe grafikun e tij të ditës dhe dilnin herët në mëngjes për të takuar gjatë shëtitjes. Më kujtohet konferenca e shtypit që ai dha, të cilën e ndoqëm bashkë. Në përgjigje të një pyetje për Kosovën, ai dha sinjalin e asaj që ndodhi pas rreth 15 vjetësh. Tashmë të dy motrat kanë krijuar familjet e tyre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por lidhjet me Shqipërinë vazhdojnë të jenë të forta, jo vetëm për shkak të profesionit, po dhe për shkak të historisë të tyre personale që mbetet nga më uniket gjatë periudhës së komunizmit. Ngjarja e tretë, të cilën do t'ju tregojmë, bën fjalë për një arratisje e cila
pati jehon, jo vetëm në Shqipëri, por zuri faqet e para të shtypit edhe në Greqi dhe Itali, dhe jo pashkak. 30 vet, me anijen dhe rada, arritën të aratiseshin dhe mbritën brigjet e Korfuzit. Ajo që e bëndet veçantë këtë rast ishte statusi politik i njerëzve që u aratisën. Bëje fjalë për Pandeli Malon, i cili ishte kreu i pushtetit lokal në Imar. I vllai Vasili ishte kapiten i anijes dhe rada, gjithashtu ishte propozuar për hero të punës socialiste. Një nga protagonistët kryesor të ngjarjes, Pandeli Malo, e ndriçon këtë ngjarje në dëshminë e tij. Sipas tij, idenë për aratisjen ia shfaqi vllai i madh Fotaqi që jetonte në Tiranë. Madje, jo thjesht një ide, por një plan i mirë organizuar. Ishte një natë marsi, rrëfen Pandeliu, marsi atij viti. Unë atko vazhdoja shkollën e partisë në Tiranë dhe shkoja çdo natë në shtëpinë e Taqës. Në njërën prej këtyre netëve, sa fjetën fëmijët dhe gruaja, a i mbylli i derën e kuzhinës kurinim dhe më tha se donte të konsumonte diçka serioze me mua. Nuk ndodhi rastësisht. Ikja ka qenë menduar shumë kohë për para, se do mos nga vëllai i madh, por që të bësh atë që bëmë neve në 71-shin në 8 gusht, ishte shumë e vështirë me mendimet e vëllait të madh të ndjerit. Sepse duhet të kesh konditat, të jetë ambienti, edhe shumë gjera faktor. Pandeliu mbetet i trunditur nga kjo kërkesë e vllait dhe megjithse ai i dha një plan të detajuar ku kishte parashikuar gjithçka, fillimisht nuk pranon sepse i dukej një aventurë shumë e rrezikshme. Por megjithatë të nesërmen, ai e pranon idenë dhe ulen të diskutojnë më me detaje se si mund të realizonin aratisjen masive të gjithë familjarëve. Mundësia më e mirë ishte të aratiseshin me anijen e peshkimit Derada, ku Vasili, vllai i tyre, ishte kapiten. Vetëm me anë të motobarkës mund të niseshin të gjithë, pa lënë të afërm që ta pësonin nga regjimi komunist. Pandeliu thotë se Vasili fillimisht kundërshtoi. Si kapiten i anijes, kishte dalë disa herë jashtë shtetit, por idenë aratisjes nuk e kishte çuar asnjëherë në mend. Vasili ishte një kuadër besnik me integritet të spikatur moral dhe politik, një nga njerëzit më të besuar të autoriteteve shtetërore në Vlorë. Ndaj kundërshtimi i tij fillestar ishte i pritshëm, por më pas ai bindet dhe vlezrit bëjnë planin konkret të aratisjes. Kam qenë oficer për kanalet legale që ishin me të riadhvesuarit, me gjithë të huaj që vinin e vinin me këtë detyrë në rëshën. Unë isha në Imar, a i ishte në Tiranë. Vllai dit ishte në Vlorë kapiten barke në peshkim Vasili, edhe ndjeri janë i tretë ishte në uzinë në verë mekanik të rritor. Vasil Malo, ky në raportonte, kur këthej se vinte të qonte peshkun në barit Italis, peshkun që kapnin, e qonte atje dhe dorëzonte dhe këthej atje ishte takuar me një shqiptar. A i shqiptari merrej me tregtin e gomarëve. Për këtë gjë kam bërë dhe unë dy udhëtime si oficer i sigurimit me anijen Derada për të takuar këtë person dhe për ta parë çfarë njeriu ishte. Në komunikatën sekrete të Ministrisë së Brendshme thuhet se në datën 30 korrik të vitit 1971 e gjithë familja Malo, duke përfshirë këtu katër vëllezrit me gjithë familjet, tatin e tyre dhe dhëndrin e Taqo Malos, kthehen nga Tirana, ku kishin shkuar për të përkujtuar vdekjen e dajës së tyre në Vlorë. Ata qëndrojnë në shtëpinë e Vasil Malos, e pastaj nisen për në Himar në datën 31 korrik, duke e shpjeguar këtë udhtim se do të merrnin pjesë në festën lokale të Himarës. Mbasi qëndruan 8 ditë në Himar në shtëpinë e Pandeli Malos, në datën 8 gusht, ata kryen aktin e tradhtisë ndaj atdheut, duke u aratisur në Greqi.
Unë nisën ditën e shtunë ishte, se të dielën ishte festa. Unë kisha vajzën time në fshat, në Vuno, dhe mendova me që po shkojnë këta, të shkoj edhe unë me këta, edhe të zbres, takoj dhe vajzën, edhe kthehem prapë me këta të nesërmen. Dita ajo ditë, mbaroi pa rezultat, sepse në kampin e dërmit të Vlorës, të pushimit të punëtorëve, ishte mbushur. Edhe punëtorësit e peshkimit të Vlorës nuk kishin ku të flinin. Këta kishin porositur në kampin e dërmit, që atë natë të flinin në kamp. Vemi në kampin e dërmit, drejtori i priti thatë që unë s'kam vënd për gjithë ta njerës që jenë, kështu që s'kam qëfar të bëj. Detyrimisht, erdhëm këtu fjetën në Uganigi, edhe tentoj nuk mund të një këshim neve atë të nesërmen, se ishte punojsh atë edhe, ishte punojsh atë edhe, mërë e punë. Që nga momenti që Vasili e pranon idejën e Aratisjes, a i kthehet në protagonist të realizimit të saj. Nuk ishte që në lehtë që vlezrit t'ja ndronin mendjen, por më në fund i arritën, si kurse dëshmon Pandeliu, tashmë Vasili t'imbete i bara kryesore, bëje fjalë për lundrim të fshehtë, për manovrat të vështira me anije në det, në ujra neutrale e mëtej. E Vasili ishte mjeshtër i sprovuar për zgjidhje të tilla. Vasili, përmes njohjes që kishte në degën e brendshme, do të siguronte dokumentet e nevojshme familjarëve që të futeshin në anije dhe më pas rrugës për në Himar, do të devijonin kursin dhe do të niseshin drejt Italisë. 8 gusht, mbas dite, neve u futëm, si që kisha, më kisha përituar oficer, ikëm, bëjmë se kur të bëshkojmë, deri në dërmi, në gram atje, në që kërë burmin më këtea, u bënat, u këthim, për të bëshkuar në detë. Që për mos u daluar, ato e që në avash, se vën rjetën mrapa, edhe treqin rjetën se që. Plani ishte i organizuar mirë, dhe Vasili arrin të siguroi dokumentet e nevojshme, por një e pa pritur në qasin e fundit, sjell dështimin e përpjekjes së parë. Atë ditë, dëshmon Pandeliu, në anijen e Vasilit në të cilën u akomoduam, dega e punëve të brëndshme, futi edhe 10 gardistë që do të ishin pjesë e trupave të sigurisë për ceremoninë e ditës së nesërme në Himar. Kjo ishte një rrethane pa parashikuar që na detyroi të anulonim planin. Ishte vetvrase të tentoje të ndroje kurs me gjithë ata armatë që kishim në motobark. Pas këtij dështimi, vlezrit mblidhen dhe vendosin të bëjnë përpjekjen e dytë. Për këtë ata sajojnë gjoja një fest familjare në Vlorë, sepse Vasili do të fejonte vajzën dhe duhet ishin të gjithë pjesëtarët e familjes. Në Himar nxjerrin një sebeb se do bëjnë fejesën e vajzës Vasil Malos me një oficer të Pasha Limanit dhe duhet vinin prapë gjithë këta njerëz që kishin ardhur të ktheheshin prapë në Vlorë. Mirë po, pika e kufirit, këtu ka gabuar pika e kufirit, sepse nuk duhet i lejonte më këta njerëz, se këta ishin vetëm për derin i marë, ndërsa familjet e peshkatarve të tjerë duhet të ktheheshin. Në pasditën e datës 8 gusht, aty rreth orës 4, e gjithë familja Malo i mbarkohet në motobarkën Derada, e cila qëndronte në portin Spile e Plak, në anë të qytetit Himarës. Roja i portit lajmëron komandantin, i cili del dhe pasi i vrojton, lejon kalimin dhe imbarkimin e tyre, sepse të gjithë ishin njerëz të besuar. Ndërkohë Pandeliu, si pushtetari i parë lokal në qytet, kishte miqësi me komandantin e postës kufitare të portit, ku ishte ankoruar ania. Madje, i kishte premtuar edhe një vend pune për të shoqen. Në anije hipën gjithsej 35 veta, 27 familjes Malo dhe 7 antarët e kujpashit. Këtu nis lundrimi drejt lirisë, të cilin e dinin vetëm pak nga pjesëtarët e familjes. Lundrimi duhet të përshkonte fillimisht distancën nga Himara në Vlorë dhe pastaj të ktheheshin drejt Greqisë. Pandeliu kujton. Ishte një lundrim i vështirë gjithsesi. Një aventurë më vete, them, kur e kujtoj sot. Në ato pak metra të anijes, ishim gjeshur pranë e pranë dy lloj pasagjerësh.
Një pjesë ne që e dinim destinacionin fundor dhe pjesa tjetër që kujtonte se shkonim në Vlorë. Këta të fundit ishin më të relaksuar. Kurania kishte lënë brigjet e Imarës dhe ishte në det të hapur. Vasili urdhëron marinarët të hedhin tratën e peshkimit. Në pak minuta, ata përgatitën pajisjet dhe i lëshuan në det. Qëllimi ishte që Ania të ngadalsonte shpejtësinë me qëllim që të errësohej. Lundrimi natën për ta ishte çelësi i suksesit dhe Vasili e kishte pjesë të planit këtë. Rreth orës 11 të natës, ata gjenden pranë ujrave të Sazanit dhe vetëm pak milje më tutje ishin ujrat neutrale. Ndërkohë deti fillon të egërsohet, dalgët përplasen me forcë në anije duke e tundur fort dhe situata në bord bëhet gjithnjë më e vështirë. Gratë dhe fëmijët pushtohen nga paniku dhe nisin të qajnë, sidomos gratë filluan të qajnë për fatin e fëmijëve. Ky ishte momenti më delikat për të realizuar ikjen drejt Lirisë. Njëra mundësi ishte ndryshimi kursit dhe ikja drejt Italisë, ndërsa mundësia tjetër ishte kthimi mbrapsht për në Himar, me që deti ishte e gërsuar, dhe që këtej, udhëtimi drejt Greqisë. Siç kujton Pandeliu, koha nuk premtonte për dilema zgjidhjesh. Vendimi duhej marrë shpejt e pamëndyshje. Në këtë çast, Vasili i urdhëron marinarët të ngrenë tratën duke i dhënë fund peshkimit. Më pas vëllezit Malo i gostisin marinarët me një koktejl alkoolik të përgatitur engas më parë, shumë të fort, një përzierje e birës me raki. Qëllimi ishte që ata të trulloseshin, të shtriheshin kabinat e tyre dhe më pas kontrollin e anijes ta merrte Vasili. Në këtë kohë, një pjesë të mirë të ekuipazhit, Vasili me vëllezërit e tij i mbyll poshtë në atë fjetoren e tyre. Plani funksionon dhe kokteili i vërtet i solli në qef marinarët, që këtej u futën në kabina. Ne u mbyllëm dyert nga jashtë me dryna që i kishim marrë më parë. Vasili mori timonin dhe e filloi ta drejtonte vet anijen. Ania drejtohet për nga Greqia dhe pas një udhëtimi të lodhshëm, i cili vështirësohej edhe më shumë nga ulurimat dhe paniku i grave e fëmijëve në bord, në të zbardhur, ata dallojnë një ishull grek. Është Erikusa, na shpjegoi Vasili. O burra, jepi të arrim sa më shpejt, ju kthye taqua aty për aty. Më në fund, pas 14 orësh lundrimi plot rreziqe mbri në brigjet e Korfuzit. Ndërkohë peripecit vazhdojnë, sepse një pjesë e pasagjerëve ishin shumë të rebeluar, sidomos ekuipazhi i marinarëve, të cilët nuk dinin asgjë se ku kishin mbritur, dhe gjithçka ishte realizuar jashtë dëshirës dhe vullnetit të tyre. Ata nisin të kërkojnë llogari Vasilit, i cili po përjetonte një gjendje shumë të vështirë. Po kjo nuk zgjati shumë, sepse në ato çaste, në bord, hipën policia dhe autoritetet portuale greke. Marinarët shqiptar, pasi sqaruan se gjendeshin aty jashtë dëshirës së tyre, nuk pranojnë të firmosin asgjë dhe protestojnë. Policët grek i shkëpusin nga grupi familjes Malo, i hipin anije dhe u komunikojnë se tashmë mund të kthehen në Shqipëri. Aty për aty i shkëputën nga grupi ynë dhe i futën prapë në anije. Tani mund të ktheheni, u thanë. Ata hipën njëri pas tjetrit dhe sa u bashkuan në kuvertën e saj, ja nisën me broritjet e çuditshme parti e nver, sikur të kishin shpëtuar nga një gjë më e madhe. Por edhe njëra nga motrat Malo, Androniqi, e cila nuk dinte asgjë për aratisjen, së bashku me bashortin dhe fëmijët, nuk pranoi të qëndronte. Ata kthehen në Shqipëri dhe ritakohen me pjesëtarët e tjerë të familjes vetëm pas 20 vjetësh. Sikur se tregon Pandeliu, shqetësimi kryesor i vëllezërve ishte reagimi i prindërve të tyre, Thomaj dhe Aleksandra, të cilët edhe ata nuk ishin në dieni të aratisjes. Ata që me sa duket e kishin ndjer, pa mbritur, se çfarë po ndodhte, pyetjes së zyrtarëve grekë se çfarë do të bënin, ju përgjigjën një zëri me dy fjalë, pas djemve. Me njerë pastaj babaj u afrua aty kur rinim ne, na hodhi krahët mbi supe dhe me atë zërin karakteristik na uroi gjithë për zemërsi. U dha djel bitemi. Nuk kishte ogur më fatlum se bekimi i tyre. Pasi qëndroi një vit në Athinë, ata shpërngulen për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas 20 vjetësh me rënien e sistemit komunist në Shqipëri,
Ata bashkohen prap me motrën e tyre që u kthye në Shqipëri e cila pësoi të gjithë persekucionin e ratisjes së tyre. Në historinë e ratisjeve shqiptare në periudhën e komunizmit, kjo e familjes Malo mbetet më atipikja dhe ndoshta me më shumë njerëz njëherësh. Megjithse pothuajse të gjithë njerëz të privilegjuar të regjimit komunist, ata shtyhen të shkojnë në tokën e lirë, prej një vizioni ardhmërie jo vetëm për vetë, por sidomos për fëmijët e tyre. Ikja e familjes Malo shkaktoi një tërmet të vërtet në Shqipërinë zyrtare të asaj periudhe dhe një miratim të heshtur të njerëzve në përgjithësi. Miti i mosthyerjes së kufive shqiptar kishte rënë rishtas, kësaj radhe edhe më keq se herë të tjera.